Gjendim i para objektit të shkollës Idnina, vendi ku do të kemi rivotim për raundin e tretë të zgjedhjeve lokale, ku të dielën konkretisht me 12 nëntor votohen dy kandidatët të cilët tashmë janë në balotazh, konkretisht kandidati i partisë BDI-s dhe kandidati i partisë Lëvizjes Besa. Pasi që Lëvizja Besa kishte ankesë deri te Komisioni Shtetëror Zgjedhor dhe për një të ankesë u adresua dhe në gjykatën administrative, nga atje ishte e pranuar ankesa dhe tani kemi për rrethin e tretë kemi rivotim në këtë në vend votimin 2901. Nga tereni, ekipi civilit me komunikim me qytetarët thonë se situata deri tani është e qetë dhe nuk ka ndonjë aktivitet më konkret, edhe pse nga dita e mbrëmshme ka filluar kushtimisht themi kampanja ose fushata der më der nga Bashkimi Demokratik për Integrim, e cila sipas mbetet ete si burimi asaj që thuhet nga qytetarët. Nga Lëvizja Besa momentalisht nuk ka asgjë konkrete përveç disa simbole dhe partijaka të cilat mund të shihen dhe të vërehen nëpër rrugët e adresave të cilat do të votojnë në këtë vend votim.